Të shtunën, parada e krenarisë mbushi rrugët e Tiranës me flamuj, muzikë dhe mesazhe për barazi. Por sapo marshimi përfundoi, nisi një tjetër paradë, ajo e komenteve thyese, dezinformimit dhe panikut moral në rrjetet sociale e media. Çfarë u tha këtë herë? Se në paradë kishte njerëz nga jashtë, se sheshi nuk duhet bllokuar për këtë kauzë, se përfaqësuesit institucional nuk duhet të merrnin pjesë, e se fëmijët nuk duhet të ishin aty. Le t'i marrim me radhë. Pjesëmarrja e njerëzve nga jashtë vendit nuk është diçka e pazakontë. Në paradat e krenarisë në shumë vende të botës, njerëzit udhtojnë nga komunitete të ndryshme për të mbështetur kauzat lokale dhe për treguar solidaritet. Edhe prania drag queen apo performuesve të veshur në mënyrë artistike është pjesë karakteristike e atmosferës festive të këtyre aktiviteteve. Parada nuk është vetëm marshim politik, është dhe hapësirë shprehje, kulture dhe dukshmërie. Një tjetër kritik ishte përdorimi i sheshit publik. Sheshet janë hapësira publike dhe çdo grup qytetarësh ka të drejtë t'i përdorë për të shprehur kërkesa apo shqetësime që i prekin. Në këtë kuptim, parada e krenarisë është një formë ushtrimit të kësaj të drejtës për të qenë i dukshëm, në një shoqëri ku anëtarët e komunitetit LGBT detyrohen të jetojnë të fshehur. U kritikua gjithashtu pjesëmarrja e zëvendës kryeministres Albana Kurçiu dhe ambasadorit të Bashkimit Evropian Silvio Gonzato. Por prania e përfaqësuesve institucional në aktivitete të tilla lidhet me angazhimin për të drejtat e njerëzit, mos diskriminimin dhe liritë themelore. Në një vend që synon integrimin në Bashkimin Evropian, këto nuk janë gjeste protokollare, por janë pjesë e standardeve demokratike që Shqipëria thotë se dëshiron të përqafojë. Debati më i ndjeshëm u kthye tek fëmijët. Disa media dhe profile në rrjetet sociale shpërndan foton e dy vajzave të mitura, duke thënë se po shqetësoheshin për mbrojtjen e fëmijëve. Por në të njëjtën kohë nuk u kujdesen që të mbronin privatësinë e tyre dhe të censuronin fytyrat e vajzave. Pra në emër të mbrojtjes së fëmijëve u përdor imazhi i fëmijëve për të sulmuar një komunitet. Organizatat e shoqërisë civile dënuan përdorimin e imazhit të fëmijëve për debate publike, por edhe për fushata politike. Ata theksuan se fëmijët kanë të drejtë të marrin pjesë në jetën publike dhe të shprehen për çështje që i prekin, në përgjegjësinë e prindërve ose të kujdestarëve të tyre. E në fund, debati rreth paradës së krenarisë tregon më shumë për shoqërinë që reagon ndaj saj, sesa për vetë paradën.